thirrje oficerëve të policisë, kur shtyni protestuesit, po shtyni vëllezërit tuaj që kanë dalë për ju. Kur shtyni zonjat protestuese, po shtyni motrat tuaja, nënat tuaja që kanë dalë atje për ju. Ndërkohë që shefat tuaj notojnë në luksin e korrupsionit, ju nuk ju del paga për të ushqyer familjen tuaj, për shkolluar fëmijët tuaj. Bëhuni me popullin shqiptar se kemi dalë këtu për të shpëtuar Republikën e Shqipërisë nga narkoshteti ku ky kryeministër i turpshëm e ka futur vendin në një regjim të paparë në 30 vite. Mos shtyni vëllezërit tuaj, kapeni hajdutin se e keni brenda, kapeni bandën e strukturuar kriminale se e keni brenda. Parat tona, parat tuaja, shkojnë në xhepat e deputetëve të Partisë Socialiste. E dini të gjithë ju, e dini se atje nuk votohen ligje për popullin. Atje bëhet rrushë e kumbulla buxheti i shtetit. Mos i hidhni gaz protestuesve, mos i shtyni, bëhuni me ta. Ka ardhur fundi këtij regjimi. Nuk detyrojnë shqiptarët më. Shikonin çdo rreth Shqipërisë se çfarë kanë bërë rinisë shqiptare. Mungojnë në qindra mijëra familje djemtë dhe vajzat sepse i kanë zënë këta për bukën e gojës. Mos u përballni me popullin, përballuni me hallet që ka çdo familje, edhe familjet tuaja. Mos u rreshtoni krahas shefave e prorëve tuaj të korruptuar. Rreshtoni me vëllezërit e me motrat tuaja. Shqipëria është në ditët e saj më të zeza, por është në ditët më të mira sepse sakrifica e demokratëve është sakrifica për lirinë e Shqipërisë, është sakrifica për integrimin evropian, është sakrifica për një vend me standarde. Vëllezër dhe motra, afroni të rezistojmë çdo sekond për të ardhmen e vendit tonë. Afroni sepse Edi Rama një vetëm gjuhën e mafjes, një vetëm dhunën, nuk një Edi Rama dialogun. Duhet të dorëhiqej sot. Është skandaloze ajo që pam. Është e turpshme ajo që qytetarët evropian pan. Pan se si shteti vihet në funksion të klaneve të drogës. Ka ardhur koha që çdo shqiptar të tregoj forcën e vet për të marrë sovranitetin e vendit vet. Vëllezër dhe motra, afroni të rrim të gjithë të qëndrojmë këtu derisa të arrijmë qëllimet tona politike. Qëllimi ynë është dorëheqja menjëhershme e kabinetit Rama dhe kthimi i vendit në stabilitet të plot. Sot s'ka as ligj, as kushtetut. Dhunohen opozitarët, burgoset pa ligj, lideri opozitës profesor doktor Sali Berisha pa akuz, i mbahet vula Partisë Demokratike dhe këta pretendojnë se po qeverisin kriminal. Kapini hajdutët se i keni brenda. Qytetar, vëllezër dhe motra!